Olta Gixhari është rikthyer në qendër të vëmendjes pas një postimi në Instagram ku është përgjigjur ndjekësve përmes një sesioni pyetjesh dhe përgjigjesh. Ndërsa shumë pyetje lidheshin me Big Brother VIP Kosova, aktoreja ka zgjedhur të mos komentojë për këtë temë, duke shtuar më tej misterin për të ardhmen e saj televizive. Por ajo ka reaguar hapur për një çështje tjetër që ka tërhequr vëmendje, gjendja e saj shëndetësore. Prej disa kohësh, ndjekësit kanë vënë re një ndryshim në pamjen e saj, veçanërisht në syrin, duke shkaktuar komente dhe supozime për ndërhyrje estetike apo botox. Olta i ka mohuar kategorikisht këto zëra, duke sqaruar se po përballet me një problem shëndetësor dhe jo me një ndryshim estetik. Po kaloj një problem shëndetësor, shkroi ajo në Insta Story, duke u kërkuar ndjekësve të mos spekulojnë më tej dhe të respektojnë privatësinë e saj. Ajo shtoi se nuk dëshiron të flasë më shumë, të paktën tani, duke treguar se preferon ta mbajë këtë situatë personale larg vëmendjes publike. Reagimi i saj ka ngjallur empati, por edhe kuriozitet për natyrën e saktë të problemit. Me këtë qëndrim, Olta Gixhari ka treguar maturi dhe forcë, duke zgjedhur të ruajë dinjitetin përballë thashethemeve dhe të vendosë kufi të qartë midis jetës private dhe asaj publike.